Kampionati i kategorisë së parë starton të shtunë në ardhshme dhe ekipet pjesëmarrëse të tij janë në pritje edhe së shortit, gjë që mendohet të ndodhë ditën e hënë, poshtë sa kaq ekipet po japin dorën në fund përgatitjeve, teksa kanë marrë formë durt dhe janë përgati për startin e tij, teksa mezi presin të luajnë ndeshjet e javës së parë. Tek Veleçiku gjërat kanë shkuar mirë sepse skuadra është forcuar me disa lojtarë cilësor, por duhet thënë se vetëm pak ditë para nisjes së kampionatit, stafi teknik ka marrë një lajm as pak të mirë. Sulmuesi kryesor i ekipit Denis Shokaj, mësosi i kanë lëmë të mirë këtij ekipi, nuk bën të ditur as shkaqi këtij divorci, megjithatë, një lakin të tij sigurisht nuk është as pak një lajm i mirë. Denis Shokaj bashkë me Tomen kanë mbajtur peshën kryesore të repartit ofensiv për komplikacitë në sezonin e kaluar, ndërkohë që në gjysmën e dytë të tij, kësaj dyshi ushtu edhe Ujka, në fakt e vitin e kaluar ka qenë thuajse një situatë ku fillimisht Shokaj u larguan nga skuadra, por i rikthye sërish ti pjesë e saj, do ndonë kështu apo edhe këtë herë, kjo mendet për të parë, por sa kaq, duke parë largimin e Shokaj drejtuesit Veleçikut, kanë lëvizur më njëherë të kanë rikthyer në skuadër sulmuesin Rilan Hasaj, i cili sezonin e kaluar ka qenë pjesë e beslidhjes. Objektivi i komplikacave në sezonin e ri, kuptohet që është ndryrim në kategorinë e parë dhe nisi nga përbërja që do kanë në dispozicion, duket plotësisht ja rishëm, por si shdihet, problemi ma për Veleçikun është mos luajtja ndeshën në Kuplik, sepse dhe këtë sezon do të jenë mikpritës në fushën e rishtërushit e Shkodrës.